Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse anë i vezër gjdo dit, duhet të adegjoni pa tjetër këtë lajmë. Me kalimin e kosë është të folër shumë për përfitime shëndëcore të vezës. Si do qoftë ekspertë thonë se përfshirja e vezës në djetën e përdiqme ka shumë përfitime sidomos për atletët pas i ndihmonë në përmjësimi e disponimit dhe cilësi në stërvitjes. Veza është një alternativë shumë e shëndechme për të rimbushur aminoacit dhe thelbësore në funksionet të trupit dhe për të ndihmuar gjithashtu në konsumin e proteinave cilësore. Shumë lojshmëria e opcioneve të pregatitjes dhe garitët në favor të përfshirjes të vezës në djedhën të uaj të përgjithshme e cila ka fituar edhe forcën e vitaminave, mineraleve, më të vlefshme dhe më të rëndësishme për organizmin e njeriut. Vezët përmbajnë edhe elementë të cilët janë të vlefshëm për trupin. Albumina Kjo proteinë ka vlerat të lartë biologjike, gjithashtu ashtë shkëllqyver edhe për tretjen në lehtë. Albumina ka nënta minuacitet të domës në proceset e Rritje së masës muskulare kontribon në rigenerimin e indeve, muskujve, thonjve, lëkurës, flokve dhe promovon gjithashtu edhe rritjen. Rigjadhëron funksionin e organeve dhe falë vlerave të energjisë forcon edhe sistemin të uaj imunitar. Veza nga ana tjetër është të pasur me omega 3, një ndyrë e shëndëqme për trupin, sidomos edhe për trurin dhe për stimulimin e kulibrave të insulinës dhe glukozës një tjetër faktor kontribues që rregullon detyrat e rezistencës ndaj insulinës dhe ndaj glukozës, një rritje e faktorëve që është e rregullt në detyrimin e rezistencës së trupit, i cili është një faktor kryesor i rrezikut sindromës metabolike. Ajo gjithashtu vepron edhe për të luftuar anemin dhe ndihmon trupin tuaj në një sër funksionesh të tjera shëndetësore. Gjithashtu vezët luftojnë jo vetëm anemin për shkak të mungesës së ekurit, por edhe të ashtu që ajturën anemia e cila është përshka të problemeve të mungesës së vitaminave dhe mineraleve të duhura. Veza konsumohet në të gjithë botën duke përfshirë edhe vendin tonë. Vezët janë një super ushqim, sepse janë të mbushura me vlerat të larta ushqyese të cilat i bëjnë të trupit njëftë të mira. Ajo është të mbushur edhe me element të cilët e ndihmojnë atë të, të funksionojë si duhet. Gjithashtu, Vlerat e vezës në organizëm janë të larta, shumë vlera ushqyës e gjendën të kokra dhe saj. Vlera kryesore e vezës është proteina dhe kjo është një arsue përse shumë përdorues të fitnessit e përdorin atë si ushqyimin bazë të muskujve të shëndechëm. Një vezë ka mesatarisht 6-7 grame protein të cilat janë të rëndësishme për funksionet bazale të trupit. Gjithashtu, përveç proteinës, vezet përmbajnë vitaminën D, vitaminën A, vitaminën E dhe vitaminën B12. Ato përmbajnë acide e ndirore omega 3, antioksidant, lutein dhe zekanthin, të cilat përmbajnë edhe hekur. Vlendë të ceket se veza ka shumë pak kalorie, ku një vez përmbareth 80 kalorie. Ekspertët thonën se mjafton të konsumoni një vez në di. Në fakt, nutricionistët e njohur rekomandojnë që ta ani vezën regullisht, por kjo është e rëndësishme edhe në basta aktivitetet e vetuajat trupore për të marrë të mirat e saj në shëndetin të uaj. Ekspertët ka në cituar se, përshirja e vezës në didën të uaj mund të ndihmojë gjithashtu edhe në rritjen e përfitimeve të vlerave të lartat trupore. Vezët përmbajnë në ndyrënat të mira. Vezët e zira nëzisin krimin në e ndyrave të mira të cila ndihmojnë në ruajtje në niveleve të kolesterolit, nërsa ulin në reziku e problemeve të sëmundjeve në zemër. Këto e ndyra të shëndechme për shëndetin e zemërs një gjithashtu në regullimin e niveleve të insulinës në gjak e përredhoj nivele të sheqerit. Vezët janë të pasura edhe me proteina, të cilat janë në mjaft të vlefshme në mbrojtje në organizmi. Vezët e zira naturalisht përmbajnë një nivel të lartë të proteinave, Organizmi ka nevojë për proteina për forcimin e muskujve, por mbi të gjitha këto proteina ndihmojnë në të gjitha organet e trupit dhe mundësojnë një strukturë të posaçme mbrojtëse për muret dhe qelizave. Vezët janë të mira për shëndetin e syve. Një nga vitaminat më të rëndësishme të vezëve është vitamina A. Kjo vitaminë është të elbësore në ndihmën që ofron retinës së syrit në thithjen e dritës. Ajo mbron gjithashtu membranat të tij në forcën e duhur dhe që sidomos kundur do bësimit të shikimit. Vezët janë të mira për të pasur kocka më të forta. Vezët e zira janë të pasur me vitaminën D, vitamina e cila është mjaftë të rëndësishme në mbrojtje të imunitetit dhe jo vetë. Përfshirja e këtyre vitaminave në djetën të uaj është e mirë gjithashtu edhe për funksionet të uajat të përgjithshme. Vlen të ceket se vezët mund të përshini në salata, në spinaq, në patate, në pul, në peshk, si një element do mëzdoshëm të ushqyërjes të shëndechme. Veza është pa dyshim për bërësi kryesori një mëngjesit të shëndechme. Një nga mënyrat më të zakonçme të konsumit të vezës është sigurisht pregatitja e saj në formën e zjerë. Por cilat janë në vlerat të vezës të zjerë dhe qfarin dollë organizmit kura jo konsumohet në këtë formë njihuni me përfitimet kryesore shëndetësore të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizë. Vezët përmbajnë 210 mg kolesterol, ku zjerëja konsiderohet mënyra me sigur përgatim sepse ndyra që përdore në skuqe arisin kolesterolin në organizë. Ekspertët thonë se vezët janë të mbushura edhe me lemën të mirë të cilët ndihmojnë edhe kundrë problemeve të kolesterolit. Ngrënje e vezve në mëngjes si pjesë e një regjimi të kujdesëm shëndetësor mund t'ju ndihmojë edhe në humbjen e peshës. Vezët e zira nxisin krijimin e yndyrnave të mira, të cilat ndruajnë nivelin e kolesterolit në gjak, ndërsa ulin rrezikun e problemeve të sëmundjeve në zemër. Këto yndyra të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu edhe në rregullimin e niveleve të insulinës në gjak e përrjedhojnë nivellet të sheqerin në gjak. Vezet janë të pasura me protein, Vezët e zjera naturalisht përmbaj nivele të lartat të proteinave. Organizmi ka nevoj për proteinën në forcimin e muskujve, por mi të gjitha, proteina ndihmoj në të gjitha organet të trupit të mundësojnë gjithashtu edhe një strukturë të posaqme të cilat mund t'je në mbrojtse për muret e qelizave. Shëndeti syve du të përmirësohet në djeshe me konsumin e vezës në djetën tuaj të përgjithshme. Një nga vitaminat më të rëndësishme të vezë është vitamina A. Kjo vitamin është thelbësore për ndihmën që ofron retinës së syve në thithje në dritës. Ajo mbron membrana dhe u lërisku në prekjes nga dobësimi shikimi dhe verbëria. Vezët janë të mira edhe për shëndetin e kockave. Përfshirja e tyre drejt për drejt në organizmin tua është një ndihme madhe që mund t'jep një trupit edhe në përfshirje në duhur të shëndetit tua e kockorë vezët janë të vlefshme jo vetëm për shëndetin e kockave, për gjithashtu edhe për shëndetin e përgjithshëm të trupit. Përfshirja e tyre në dietën të nduaj është dhe hapi më i rëndësishëm që mund të bëni në parandalimin e njësër komplikacionesh trupore. Ajo është një zgjidhim një eftë shpejt dhe mirë në rritin e përmirësimeve të trupit. Vezët e zjera janë të mbushurat gjithashtu edhe me vitaminën dë, vitamine cila është rëndësishme për kockat dëmbët, e fordë, gjithashtu. Vitamina D mundëson kockave për tithjen e duhur të kalciumit dhe regullon edhe nivellet e kalciumit në gjak. Kjo proces garanton që skeletit trupit të marrë masën e duhur të kalciumit për të që në gjithashtu më i fordë dhe më i shëndeqë. Përshirja e vezve të zjera në ditën të uaj është hapi bazë dretë një imuniteti më të mirë duke konsumuar vezë të zjera du të ndiheni më aktiv. Një vez në malësi mesatare plotëson 15% të nevojës të ditore për vitaminën B2 dhe një hor gjithashtu me emre riboflavin. Ajo është një nga 8 vitaminat që ndihmon trupi të konvertoj në energji të gjithur shqimin. Vezët janë të mira për shëndetin e syve, Dy antioksidantët kryesorë që gjenden te vezat, luteina dhe zeaksantina, janë mjaft të vlefshëm në rritjen e përfitimeve tuaja trupore dhe yve të. Përfshirja e tyre në dietën tuaj është hapi i mirë për ndihmën e një force më të mirë të shëndetit të syve. Gjithashtu, duke u konsumuar vezat vazhdimisht, sytë tuaj Do të jeni më të shëndetshëm. Duke konsumuar vezë do të ndjeni më të ngopur pasi vezët janë një burim i mirë i proteinave, të cilat i japin trupit ndjesinë e ngopjes. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat për apra këndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.